Jeta ecën me shpejtësi pavarësisht ngjarjeve që ndodhin, qofshin këto konfliktet armatosura, rivizatimi i artës globale të burimeve të energjisë apo përparimi i shpejtë inteligjencës artificiale. Bota po ndryshon me shpejtësi maramendse. Nga situata në lindjen e mesme, adoptimi i automjeteve elektrike e deri te trajtimi i obezitetit, gjërat duken shumë ndryshe krahasuar me mënyrën se si shikonim një apo dy vjet më parë. The Economist ka listuar 10 prej ngjarjeve kryesore që pritet të shoqërojnë botën gjatë vitit 2024. Zgjedhjet anë mban botës për shumë njerëz do të sjellin vëmendje gjendjen globale të demokracisë. Do të jenë më shumë se 70 palë zgjedhje në vitin 2024 në vendet ku jetojnë rreth 4.2 miliard njerëz dhe për herë të parë preket rreth gjysma e popullsisë së botës, por ndërsa ka më shumë votime se kur më parë, jo domosdoshmërisht ka më shumë demokraci, pasi shumë zgjedhje nuk do të jenë as të lira dhe as të drejta. Votuesit dhe gjykatat do t'japin verdiktet e tyre për Donald Trump, i cili ka 1/3 shanse për të rifituar presidencën. Rezultati mund përcaktohet nga disa dhjetra mira votues në një pjesë të vogël të shteteve. Por pasojat do t'jen globale duke prekur gjithçka, nga politikat e klimës e deri tek mbështetja ushtarake për Ukrainën. Në të vërtet, manipulimi zgjedhjeve në Rusi mund të nënkuptojë se fati Vladimir Putin varet më shumë nga votuesit amerikan se sa nga ata rusë. Për arsyet e mësipërme, Europa duhet të shpejtojë dhe të sigurojë Ukrainës mbështetjen ushtarake dhe ekonomike të nevojshme për një luftë të gjatë, ndërsa duhet përcaktojë një rrugë drejt antarësimit përfundimtar në Bashkimin Evropian. Kjo është gjëja e dur për të bërë dhe njëkohësisht të marrë masat e nevojshme për të qenë e përgatitur nëse Trump rimerr pushtetin dhe të rregjë mbështetjen për Ukrainën. Sulmi i Hamasit ndaj Izraelit dhe akmarja e Izraelit kundër Gazës kanë përmbysur qetësi në rajon dhe kanë hedhur poshtë idenë se bota mund vazhdojë të injorojë gjendjen e vështirë të palestinezëve. A do të kthehet në një konflikt më të gjë rajonal apo do të ofrojë një shans të ri për paqen? Për Amerikën superfuqinë globale, kjo është gjithashtu një provë nëse mund të përshtatet me një botë më komplekse dhe kërcënuese. Plani i Amerikës për të u kthyer në Azi dhe për të fokusuar më shumë në rivalitetin e saj me Kinën është zbehur nga lufta në Ukrainë dhe tani në Gaza. Rusia gjithashtu është e hutuar dhe po humbet ndikimin. Konfliktet e ngrira po shkrihen dhe luftrat e ftohta lokale po nxehen në mbar botën. Edhe paqëndrueshmëria në rajonin e Sahel në Afrikë po rritet. Bota po përgatitet për më shumë konflikte tani që momenti unipolar i Amerikës ka përfunduar. Ndërkohë që rritja ekonomike në Kinë është ngadalësuar, tensionet rriten mbi Tajvanin dhe Amerika vazhdojnë të kuvizojë aksesin kinez në teknologjitë avancuara, retorika e luftës së re të ftohtë është ngurtësuar. Por kompanitë perëndimore që përpiqen të reduktojnë varësinë e zinxhirëve të tyre të furnizimit nga Kina do ta kenë shumë të lehtë ta thonë se sa ta bëjnë këtë gjë. Ndërkohë të dyja kampet do të rreshin fuqitë mesme jo vetëm për burimet e tyre të gjelbra. Tranzicioni drejt energjisë së pastër po krijon superfuqi të reja të gjelbra dhe po rivizaton hartën e burimeve të energjisë. Litiumi, bakri dhe nikeli kanë shumë më tepër rëndësi, ndërsa nafta dhe gazi dhe rajonet që dominojnë furnizimin e tyre kanë më pak rëndësi. Konkurenca për burimet e gjelbra po riformëson gjeopolitikën dhe tregtin dhe po krijon disa fitues dhe humbës të papritur. Ndërkohë një luftë është duke u zhvilluar mes votuesve që i konsiderojnë politikat miqësore me klimën si një komplot elitar kundër njerëzve të zakonshëm. Ekonomitë e zhvilluara dolën më mirë se sa pritej në vitin 2023, por nuk janë ende në kapacitet të plot pasi normat e ndërresit do të qëndrojnë të larta për një kohë më të gjatë dhe do të jenë të dhimbshme për kompanitë dhe konsumatorët edhe nëse shmanget recesioni. Më në rrezik është Kina që mund përballet me një deflacion. Bizneset po adoptojnë inteligjencën artificiale, regulatorët po e rregullojnë dhe teknikët vazhdojnë ta përmirësojnë. Debati do të intensifikohet mbi qasjen më të mirë regulatore dhe nëse argumentet mbi rrezikun ekzistencial janë një mashtrim nga i cili përfitojnë pushtetarët. Përdorimet dhe abuzimet e papritura do të vazhdojnë të shfaqen. Shqetësimet janë të shumta për efektin e inteligjencës artificiale në vendet e punës dhe potencialin për ndërhyrje në zgjedhje. Ndikimi tim i madh deri tani, kodimi më i shpejt. Ndoshta dallimet ideologjike do të lihen më njanë, ndërsa bota do të shijojë loret olimpike të Parisit, astronautët që utullojnë rreth hënës, kampionatin evropian të futbollit apo kupën e botës në kriket.
Gjasat janë të pakta, por ka edhe nga ata që shpresojnë për një unitet global.